ka thonë në rritë drejt, është mirë edhe për unoza, edhe për tëna. Zemra ime plasi, a ditë kur më në. Mësit e kërë i Lisbia në mbështetje të brigadës 153 dhe batalionit gardist të zonës operative të Llapit të futemi në Prishtinë si mbrojtje të qytetarëve. 100 vjetë vetmi, mi kalan një gru. Që unë ka më të kruje se e dishe. Që ka me dek, se për shumë e laqe. Zoran, Zoran e Mahan. Shta Mahan? Hasta la vista, baby. Mi popi nuk është më i njëti.